Protokollu mjekimi që po shpërndahet masivisht, brata e thirrje qytetarve, jo mjekime interneti kundër COVID-19, nuk ka betadin për shplarje fyti. Kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj u bën thirrje qytetarve të mos ndjekin këshillat e internetit për mjekim kundër koronavirusit. Në një shkrim në rrjetet sociale, Brataj bën medije se nuk ekziston betadin për shplarje fyti dhe se terapia dhe medikamentet merren në këshillat mjekësore pasi vlerësohen shenjat dhe simptomat. Ja dhe mesazhi Bratajt. Jo mjekim interneti. Përshëndetje qytetar shqiptar kudo ndodhesh. Sot po qarkullon në rrjetet sociale një mjekim apo protokoll mjekimi i cili po shpërndahet nga të gjithë personat që mendojnë se do të ndihmojnë sado pak njerëzit dhe të afërmit të tyre. Jo terapi interneti, jo terapi nga çdo kush. Në atë mesazh ka gjëra mjekësore të ngaturuara të shpjeguara jo nga specialistë të fushës. Nuk ekziston betadin për shplarje fyti. Betadina është një disfektant për plagët. Terapia dhe medikamentet merren në këshill mjekësor. Pasi vlerësohen shenjat dhe simptomat, por mbi të gjitha, kur vlerësohen parametrat jetësor si presioni i gjakut, frekuenca kardiake, frekuenca respiratore, niveli i oksigjenit në gjak, saturimetria, që duhet të jenë në njerëz normal nga 94 në 100%, në ata me patologji pulmonari më pak se 90%, nëse është më poshtë këtyre shifrave, duhet dhënë oksigjen të sëmurit. Nëse saturimetria e oksigjenit është 43, si që thuhet në atë mjekim, mund të jetë i papërshtatshëm më me jetën. Prandaj ju lutem, jo terapi interneti. Mjeku i familjes, mjeku i 127, mjeku i urgjencës, specialist si infeksionist dhe pneumolog, janë profesionistët që në këtë moment mund t'ju këshillojnë pasi t'i keni kontaktuar ata. Çdo mjek që ju njihni ose keni besim në ta, duhet t'i kontaktoni, të këshilloheni dhe nëse ata ju këshillojnë ose ju drejtojnë te specialistë të tjerë, atëherë veproni.